I dashur dhe i respektuar e shkuara e portugezit që u vra në Ksamil, njihej si Milton, Shqipëria s'ishte në plan. Media franceze Nike Martin ka publikuar detaje mbi jetën e Luis Miguel Varela Mendes, turistit portugez që u vra të martën e 18 gushtit në kompleksin luksoz Principotes, teksa ndodhej me pushime në Ksamil. I riu ishte zhvendosur në Nis në moshën 11 vjeç dhe kishte ndjekur shkollën Vernier përpara se të vendosej në lagjen Gambetta. Në shoqatën La Semues, 20 vjeçari njihej nga të gjithë me nofkën Milton. Lajmi vrasjes së tij me thik nga Sokrat Vata, punojësi i kompleksit, ishte tronditës për komunitetin. U informova mjaft shpejt, tregon Christopher Tassano, drejtori i përgjithshëm i shoqatës. I riu njihej dhe mbështetej nga ekipet e qendrës sociale La Ruche në rrugën Trashel, ku merrte pjesë në aktivitetet e posaçme për adoleshentët dhe të rinjt. Milton ishte i ri, shumë i dashur dhe shumë i respektuar në lagje. Ai kishte një rol si ndërmjetës, gjithmonë përpiqej të qetësonte konfliktet, ka treguar Christopher. Shqipëria nuk duhet të ishte destinacioni i pushimeve për Mendes. Miltoni dhe shokët e tij kishin një tjetër plan. Ata duhet të niseshin për në Spanjë në 26 gusht, në kuadër të programit Sakados, të organizuar nga Fondi i Ndihmave Familjare, por për shkak të vonesave në organizimin e këtij udhëtimi, grupi vendosi të udhëtonte me paratë veta drejt Shqipërisë, pa hequr dorë nga udhëtimi për në Spanjë. Sipas Christopher, mësuesit ishin përpjekur t'i bindin që të mos shkonin në Shqipëri, që prej tragjedisë të fundit janë mobilizuar menjëherë për mbështetjen e familjes. Drejtoresha e qendrës sociale La Semues po ofron mbështetjen e saj gjatë kësaj periudhe të dhimbshme dhe metropoli Nis Côte d'Azur është vënë në dieni dhe ka angazhuar ndërmjetësimet për qetësinë publike. Ne gjithashtu drejtojmë personat që ka nevojë drejt shërbimeve të ndihmës dhe mbështetjes për viktimat të ngritura në bashkëpunim me Metropolin, ka shpjeguar Christopher. Bëhet fjala për qendrën e pritjes së viktimave. Ekipi parandalimit të specializuar ka forcuar praninë në zonat e prekura dhe mban një lidhje të ngushtë me të rinj, përfshirë edhe ata që ndodheshin me Miltonin në Shqipëri. Së fundmi familja Mendes po kalon një periudhë të vështirë për shkak të apartamentit të tyre të shkatëruar së fundmi nga një zjarr. Prindrit e 20 vjeçarit janë akomoduar në një hotel St. Charles. Në artikull përmenden dhe procedurat të kushtueshme për adhesimin e trupit të riut nga Shqipëria në Portugali. Ata gjithashtu duhet të kenë mundësi të asistohen nga një avokat në Shqipëri për të ndjekur një procedurë gjyqësore që sapo ka nisur. Në bashkëpunim me familjen është hapur edhe një llogari për mbledhje fondesh për të ndihmuar ata që të përballojnë këto shpenzime. Deri të premten ishin mbledhur mbi 6.300 euro. Veç La Semues është aktivizuar dhe shoqata Diksetual, e cila është shumë e zëshme në mbështetje të komunitetit të kepit të gjelbërt në Nis, edhe janë krah të afërme të Mendes për procedurat e shumta që i presin.